Titujt kryesor të gazetave e premte 30 dhjetor 2016, Gazeta Panorama, lista e përfituesve, vendimet e viteve 93-94, pronarat që kompensohen. Mirushka Bashi, si u dënua Bujar Lako me riedukim, e mblodhi vetëm studentja e pianos. Rama tregon për shtëpinë në Surrel, marrëdhëniet me Zaun dhe Gregorin, rrëfimi fund vitit edhe nga Nishani, Meta e Basha. ŠBA, fitore për popullin shqiptar, u hiqet mandati dy deputetëve, shkarkohet Elvis Roshi. Revista Mapo, Lulzim Basha shpallet njeriu i vitit 2016. Këshilli Bashkiak, miratohet plani i ri urbanistik dhe buxheti, si do ndryshoj Tirana. Libri i ri, një grua në biznes që shkruan për dashurinë. Sfidat ekopolitike të vitit 2017. Dilemat e fondit e emergjencës dhe Banka e Shqipërisë. KLSH në raport me administratën shtetërore. Shekulli, dekriminalizimi, dëbohen tre zyrtarët pas dy ditësh debat, hiqen mandatet e dy deputetëve të kryebashkiakut Kavajës, kryeministri firmos shkarkimin e Roshit, paralajmërohet ankimimi në gjykatë. Emrat që zëvendësojnë Tahirin dhe Selamin, afatet për zgjedhjet në Kavaj, rreziku i votimeve njëherëshme ato parlamentare. Dosjet e nxehta të vitit 2016 dhe atentatet e pasbardhura, hetimet e nisura nga prokuroria që nga akuzat për korrupsion, nga grabitjet e parave të trafiku i drogës dhe përplasja me gjykatat për lirimet parakohe. Hetimi për Cezër, Rama dëshmon 2 orë, Çekia na kërcënoi me veto. Operacioni arrestohet në Morinë, Enos Begolli akuzohet si pjesëtar i ISIS. Politikani i pashpallur i vitit, tranzicioni pas përplasjeve Obama i telefonon Trump, bien dakord për bashkëpunim. Buxheti i bashkisë, taksat që do të paguajnë qytetarët e Tiranës, votohet plani i ri urbanistik. Kryeparlamentari, Meta, presidenti, unë kryetari i LSI-s edhe më 19 qershor. Bilbili i Jugut Vasco Curri, këngëtari që mbijetoi për 4 dekada. Klasifikimi, pagat maramëndëse të lojtarëve, Ronaldo triumfon për vitin 2016, i dyti Messi. Gazeta Shqiptare, ikin dy deputet dhe Roshi ŠBA fitore, KQZ u heq mandatin, Rama firmos largimin e kryebashkiakut. Rama, Çekia bëri presion me veto për statusin kandidat. Ledina Çelo në festival pas një provë. President në 2017, Meta do t'jem në krye të LSI-s. Vrau Baban, gjykata dënon të birin me 35 vite burg. Legalizimet, 1400 familjet që marrin leje në qarkun Durrës. Këshilli Bashkiak miraton planin rregullues. Infermierët që KEV duhet të verifikoni të dhënat. Ballkani Faustian dhe interesat shtetërore kombëtare, dekriminalizimi të zbresë të parat e fushatës. Shqiptarja.com, dekriminalizimi, PD mbron deputetin e saj, Rama shkarkon Roshin. Legalizimet, 171 pronarët që marrin shpërblimin, plani i Tiranës, mazhoranca e unifikuar e miraton në këshillin bashkiak. ŠBA dëbon 35 diplomatë rusë ndërhyrë në zgjedhje. Obama sanksion e Rusisë. Gjykata speciale hapet rruga për ndëshkimin e ish kryeministrave. Ndryshon kodi penal, para në vend të burgut ja kush përfiton. Intensifikojmë shkëmbimet me arbëreshët e Italisë. Kryeministri Rama bashkon shqiptarët e Maqedonisë në Tiranë. Atgjergj Fishta, profili i tij si arkitekt e piktor. Gazeta Dita, gjuhë vrasësit për snobët mediatik dhe vulgaritetin e ekran. Janë edhe 20 të tjerë, heqja e 3 mandateve dhe reagimet. Farmacistët ja 255 pyetjet për të kaluar testin e praktikës. Vrasja e Mehmetit u hapi rrugën atyre që sollën në skenë Saliun. Tema, kryeministri dëshmon në komisionin e timor e vërteta e marrëveshjes me CEZ. Editorial nga Merobaze, viti i mos marrëveshjes për drejtsinë. Skënder Minxhozi, 3 mandatet e hequra dhe alarmi për zgjedhjet e ardhshme. Lorenz Vangjeli, suksesi dhe tortura, një çift gazmor dhe i pandashëm në Tiranë. Arjan Starova, Shqipëria politike në vështrim të pahanshëm. KQZ u heq mandatin dy deputetëve dhe kryebashkiakut Kavajës. Këshilli Bashkiak miraton planin e përgjithshëm vendor, ja 13 projekte strategjike. Erjon Velia replikon me Besnik Aliaj, këshilltari i opozitës që ha bukën e qeverisë, ka marr 500.000 euro në një vit. Historia e 91 vjeçares që u takua me Ramën. Antena brenda familjes, PD reagon ndaj shkarkimit të Roshit, pavesi e Ramës kërkon zgjedhje në Kavaj. 4 skenarat që mund të nxisin luftën NATO-Rusi në 2017-ën. Mapo, 2016 viti 0 i drejtësisë. Filmi për Pashkon, ideatori Çili dhe skenaristi Shkullaku shpjegojnë pse. Betsy DeVos, një luftëtare e shkollës private në krye të arsimit në ŠBA. Revista Mapo shpall Lulzim Bashën njeriu në vitin 2016, KQZ heq mandatin e Roshit, Rama e shkarkon, ikin edhe dy deputetë të Vlorës. Udhëtar nuk ka rrugë, rruga krijohet duke ecur. Seksualizmi i festivalit dhe prezantuesja, viti 2016, Homo Aestheticus versus Homo Economicus. 10 librat më të mirë 2016, Visazhiti, Molla e dënuar. Kohajon, ŠBA, kriminelët i jashtë nga politika. Sondazhi Kohajon shpall personalitetet e vitit 2016. Ilir Meta, politikani i vitit, Bexhet Pacolli, biznesmeni i vitit, gazetari i vitit Arman Shkullaku, moderatori i vitit Yllir Akipi. Endrit Brejmllari, vendimi për koalicionin me PS-n do merret në kohën e duhur. Telegraf, amerikanët kryqëzojnë Edi Ramën, Lulzim Basha, ndarja e politikës nga krimi sapo ka nisur Shqipëria drejt integrimit në Bashkimin Evropian. KLSH, IPSAS për kontrollin efektiv të shpenzimeve gjatë ekzekutimit të buxhetit. Ish drejtori VOAS Frank Shkreli, një urim për një fillim të ri në vitin e ri. Viti 2016 në optikën e kreut të LSI-s dhe kryeparlamentarit Ilir Meta.
Integrimi, LSI mbështet qëndrimin e KQZ-s, Luan Rama, procesi dekriminalizimit të kthej besimin qytetar të politika. Ilir Meta, momenti më i mirë i 2016-s, miratimi me konsensus i reformës në drejtësi. Perspektiva e BE-s për gjatë vitit 2017. Shizai Roka i plani urbanistik i vlen perspektivës së zhvillimit të kryeqytetit. Brahim Lari, transparenca kyç për një vendimarrje sa më të mirë dhe në shërbim qytetarëve. Kërpaçi, mbështesim të rinj, duhem financime konkrete për edukimin dhe vende të reja pune. Panorama Sport, Skënderbeu gjen sulmues i akur prezentohet kaçe. Korçarët kanë arritur akord me afrikanin Ben Nabuhane të Panioniosit. Me sfushori kontare zhvesh fanellën e kampionëve më 2 janar. Gjani De Biazi, njeriu i vitit 2016 në sportin shqiptar. Flamurtari zbardhën debatet për privatizimin. Tirana më ka zhgënjur por mbetet për titull. Kievo ofert Durdicit prishet plani demave. Skaneri i futbollistëve janë më të mirët e vitit. Ancelotti u tregoi paktin me Rumenigen, kinezët 300 milionë euro për Mercaton. Rincon kryen vizitat do të vishet bardhëzi. Brozovic njeriu më efikas i Interit. Sport Express, Partizani i ri zbardhet lista. Sport Express zbulon lojtarët që do të luftojnë për në Turqi, Suka është emri kryesor ndërsa mbetet jashtë Shkodrani Hakaj. Djaloshi Art Bregu për të ardhmen flasim në verë. Mezani kam skuadër super, Idrizi Alvesh nuk preket. Super menaxheri Qor Mehmeti në 360 gradë ju rrëfej sekretet e menaxhimit. Skënderbeu, Mercatoja ende e bllokuar, gjithçka varet nga Agostinelli. Bilanci, Tirana e 2016-s pak buz sheshje shumë pengje. Kuksi, bilanci vjetori kryesuesve, 3-3 njerë dhe 6 humbje. Made in China, Ajka e futbolit po shkon në Azi, Fabregas, Isco, Kovacic, ëndra kinezet e Milani, Premier Liga nuk ndalet, një futbol non-stop.